Kandidati i koalicionit bashk fitojnë Belind Këlliqi pas një takimi me banor të zonës së Laprakës, ngriti shqetësimin se bashkia ka në plan të prishë rreth 70 banesa për zbatimin e projektit të Hekurudhës. Belind Këlliqi tha se zgjidhja për të shmangur këtë situatë do të jetë ndërtimi i një mbikalimi. Pjesa e mbikalimit, ne kemi përmendur bashkë edhe herë tjetër, mbikalimi këtu është një zgjidhje perfekte për banorët, për të bërë të mundur që të lidhet zona dhe të shkojnë këtë afërmit edhe të kalojnë anën tjetër. Ajo pjesë zgjidhet. Pastaj pjesa e shpronësimeve, a kanë informacion qytetarët? Jo, nuk kanë informacion qytetarët, zyrtar jo. Por çka thuhet me informacionet siguruara privatisht, rriesti i parë, brezi i parë, ndoshta edhe i godinave këtu komplet. Godinave banesave private pasi pallatit i kanë mbaruar. Për sa shtëpia bëhet fjalë? Mund të jenë afërsisht 60-70 banesa. Gjatë takimit me banorët e zonës së Laprakës, të cilët preken nga disa projekte infrastrukturore, Belind Këlliqi premtoi një dëmshpërblim të drejtë për të gjithë familjet. Pa diskutim, të gjitha rastet do trajtohen një për një, do dëmshpërblehen siç kemi thënë këtë 5 maj, me vlerën e tregut, gjithë atyre që i preket shtëpia. Ata që janë pa dokumenta. Edhe ata me dokumenta, ata pa dokumenta do trajtohen, do gjejnë gjithë zgjedhje. Dhe ndërkohë që ne do t'i japim dy zgjedhje, ose do të marrin metrat aty ku ishin në një godinë afër kur të ndërtohen godinat, sa metra kanë pas, ose do të dëmshpërblehen me vlerë tregu, një nga dy, apo pa i trajtuar nuk i lem. Ndërkohë derisa të bëhet projekti, do duhet marrin bonus qiraje, pa diskutim. Mëtej Këlliqi denoncoi edhe mungesën e ujit të pishëm në këtë zonë, si dhe premtimin e pambajtur të Erion Veliajt për furnizim 24 orë me ujë në qytetin e Tiranës.